Nga sulme turke në verilindje të Sirisë që kontrollohet nga kurdët, janë vrarë 29 pjesëtar kurd të personelit të sigurisë dhe janë plagosur 28 të tjerë, thanë autoritetet lokale të hënën. Turqia ka ndërmarrë sulme errore që nga java e kaluar, duke goditur objektiva civil dhe ushtarak, por edhe infrastrukturën. Sipas autoriteteve kurde, sulmet kanë shkaktuar 10 viktima me civilve. Në deklaratën e lëshuar nga autoritetet kurde, u tha se gjatë natës janë goditur disa zona dhe se 29 anëtar të forcave kundër drogës janë vrarë dhe 28 janë plagosur, disa për të cilve janë në gjendje kritike. Vëzhguese sirian për të drejtat e njeriut organizat monitoruese me selinë në Britani raportoi se janë vrarë 30 anëtar të forcave të brendshme të sigurisë kurde, që njihen si ASAISH, dhe 37 të tjerë janë plagosur, pasi një avion luftarak turk goditi një qendër trajnuese në periferi të Al-Malikias. Javën e kaluar, Ministria Turke e Mbrojtjes njoftoi se ka nisur një val të re të sulmeve ajrore në kundërpërgjigje ndaj një sulme në Ankara që u krye një javë më parë dhe ku plagosën dy policë. Përgjësinë e sulmit e mori përsipër Partia e Punëtorëve të Kurdistanit.